Po e përfundoj argumentin nëse ka bën. thonë një sen skandaloz. Skandaloz është apo çysh ka. Këto buzhola ka mashtu publikun sonte. Mashtruesi 5 vjet jeti. Zoti Ahmeti, zoti Ahmeti. Me zhurmë nuk e kondërmet. Ka etiketim, Çka është etiketim? Mashtrus është mi thonë, dikujt është për etiketim. Etiketim zoti Ahmeti. Ka mashtruese. A di pse ndigjotash. Le ta doj një shembull. Goja një shembull, që media ka provokon. Pe medias macilsove po flas. Albin Serbia. Falë media. Çfarë media? Albini ko media të tabluar. Albini ko i ka prish marrëdhëniet me Amerikën, i ka prish marrëdhëniet me Cili tekst, cili gazetar ka thonë? Si ka prish marrëdhëniet me Amerikën? Jo. Shumë mirë kena. Domethënë propagandë pas ka bërë ambasada amerikane me fantazi. Kena bashkëpunim institucional në tama dikasteret në Amerikën. Që thot ish gazetar vetit, se ky ka qenë ish gazetar Viktori për 15-20 vjet. Ulet në një studio televizive. Folbis me fakte. Ish kolegët e tij i bën propagandus, kjo është no koment. Kupton? Domethënë ky që tash sa po e lëshojnë në akuz për kret ish kolegët e tij që ka pas. Nuk thash kret, thash shumica. Isha i sakt. Viki, unë për di që po flas. Okay. Nëse zotëri nderon propagandë për ty do këtë skandali i rezerve shtetërore. Nëse zotëri nderon do këtë ty Martin Berisha i propagandë. E shumë të tjera rrugës që ka ndodhur, unë s'po di çfarë gazetari ke konti që pas ke ushtruar këtë profesion. Kështu që unë besoj që këtu çka meritojmë na është një minimum një tërheqje, një kërkim falje për çfarë koleg që ti ki pas. Unë këtu percepcioni nuk kam bërë propagandë. Edhe atëherë jo. Nuk është propagandë, pak është me thonë tu mashtru. Shumë pak është me thonë, përbes po. Unë vjen shumë keq çfarë gjendje ke ardh dhe se çysh je i gatshëm, më ulën në studio televizive dhe më thon, hey, pres se ka ardhur Albin Kurti në pushtet, kerrejt me dhe shumica kam bërë propagandë. Unë i gatshëm jam. Jam shumë keq më spore që ndodhen për ballë te që tu sonte. Çe po ju kam respektuar. Ju kam respektuar. Ti kur for respekti s'ke bëj sonte. Që tu sonte. Që tu sonte as dhe respekti ti që ka. Sonte ki fy në maksimum. Në maksimum. Në maksimum ki fu. Mashtrues vet. Okej, në maksimum ki fy. Në maksimum ki fy. A mund ta kalojmë këtë moment se ka marrë me respektu, po këtu po ky ka marrë respekti s'është me thon propagandus. Absolut. Çysh dush flas, asnjë lloj problemi, nuk lejoj me bë propagandë. Kaç. Unë i pagat që u ballafaqu Viktor. Vazhdoni më kon, po jo, nuk lejoj më fyas më ofendu mu. Se hey, më fyem. Ti na fyve neve këtë veç në studio.